Ish-drejtori i lojrave të fatit Besnik Çobaj është shpallur në kërkim, pasi prej një jave, policia nuk ka mundur të gjejë atë për të ekzekutuar masën arrest me burg të dhëna gjukata. Ai akuzohet për falsifikim të dokumentave dhe shpërdorim detyre. Kallëzimi ndaj tij është bërë nga Ministria e Financave pas një auditi të brendshëm. Sipas prokurorisë, nga auditi ka rezultuar se rreth 140 makineta funksiononin të palicencuara në Tiranë, Durrës dhe Kavaj, për të cilat ish-drejtori ishte vënë në djeni dhe nuk ka marrë asnjë masë.